Në ofruam zgjidhje që kanë të bëjnë me lehtësimin e situatës me krizën energjetike dhe propozuam që tepricat e energjisë elektrike të prodhuara nga EMV-ja në vend që të përfundojnë në mënyrë të dyshimt në kompani private ose diku në Ballkan, të jepen ekonomisë me çmim prodhimi në mënyrë që ata të mundën t'i përdorin dhe t'i ruajnë vendet e punës. Kështu deklaroi kreu i VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski, i cili sugjeroi që kompanitë në vend që të paguajnë energji elektrike prej 300 deri 400 euro për megavator, të paguajnë çmimin real të EMV-s, që sipas llogaritjeve do të ishte diku nga 80 deri 90 euro për megavator. Jo vetëm tepricat e natës, por edhe ato tepricat që ndodhin gjatë fundjavës, sidomos të dielave, por që kjo të ndodh, kompanitë duhet të punojnë të dielave, dhe për të punuar të dielën duhet të ndërhyet në ligjin për marrëdhënie pune dhe ligjin për tregti, për të mundësuar kompanive që vetë punëtorët të zgjedhin se cila ditë të jetë jo pune, ndërsa të dielën të mund të punojnë, tha kreu i VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski. Mickovski theksoi se diela duhet të jetë ditë pune dhe se tepricat e natës duhet të shfrytëzojnë për të shpëtuar vendet e punës në mënyrë që punëtorët të mos hiqen nga puna në një kohë të vështirë si kriza financiare dhe energjetike. Masa e dytë është për ato kompani që do të kenë nevojë të blejnë energji elektrike krahas këtyre tepricave, qeveria të paguajë gjysmën e çmimit. Sipas për llogaritjeve tona, kjo shumë do të kushtonte jo më shumë se 50 milionë euro. Këto janë para që zyrtarët e kësaj qeverie i kanë vjedhur rregullisht në 5 vitet e fundit në 3 mujorin e parë. Prandaj kur flasim për kursime, ata duhet të kthehen nga vetja dhe të mos vjedhin. Nëse ndalojnë vjedhjen, atëherë do të ketë para për këtë mas. Në vend që të vidhen këto para përmes gërmimeve dhe tenderave në Rek Manastir për naftë qymyr, ato para do të duhet të përfundojnë në ekonomi për të shpëtuar vendet e punës, deklaroi Mickovski. Kreu opozitar përveç masave të lartë përmendura dje propozoi si mas fundjavë pa TVSH-n për produktet ushqimore bazë. Ndërhyrje në ligjin për të ardhurat personale për të cilët do dorëzojnë ndryshime në kuvend, përshtyrjen e tatimit të shkallëzuar nga 1 janari 2023, ndërsa masa e fundit ka të bëjë me sterilizimin e të dhënave të thesarit në Bankën Popullore.